Kjo është dita e tretë e protestës e cila sapo është mbyllur nga banorët e fshatit Rinas. Zgjidhja e ofruar nga autoriteti rrugor shqiptar nuk i ka kënaqur, e po ashtu sot ata kanë penguar edhe fëmijët të shkojnë në shkollë. Një ditë më parë, autoriteti rrugor u tha banorëve të Rinas si të përdorni në rrugët alternative. Ka një sens lëvizje nga rrethrotullimi nga Ametaq, por ka disa rrugica që përdoren nga komuniteti dhe mund të përdoren shumë mirë në vazhdimësi nga komuniteti. Një nga rastet është rruga e Xhamis, pra mund të përdoret si një unazë vogël, e cila lehtëson të gjithë trafikun. Kjo është rruga e vetme alternative, e cila jo vetëm e pashtruar, por e ngushtë dhe ka një urë jashtë parametrave të sigurisë. Banorët tregojnë se kjo rrugë nuk mund të aksesohet, pasi për të mbritur deri këtu është kundra vajtje. E shtu me shumë bukur, ne e kanë shtu, ma shala hecë shumë bukur. E knaqë me kjo? O, ma bukur mo nuk ka, ku shka? Po, shumë për tecën kom. O, për kom, shumë mje. Kundra vajtje prapë? Prapë kundra vajtje. Prapë kundra vajtje, nuk ka shumë. O, është një 200 metrë kundra vajtje. Shë shko, shko. Kjo shkolla, kjo këtu? Ja, kjo shkolla është tu. Kjo shkolla? Pa. Po, nga këtu s'mund ty? Ja, nuk, aty ka qenë fush sporti. Është bllokuar, është pronë private. Me thirrjet hapni rrugën dhe duam të shkojmë në shkollë. Protestën në ditën e tretë kryesuan fëmijët e shkollës Regje Deliu. Në pritje të një përgjigje finale për plotësimin e kërkesave të tyre, banorët paralajmëruan vazhdimin e protestës çdo ditë. I bëj thirrje drejtorit ARSH-s që doli mbrëm në televizor. Të vjerë të më gjej rrugën e dytë. Se ka do dal unë për me shku me kry nevojat e mia personale. Nesër në vazhdim deri në minutin thash dhe herë, deri në minutin ju do ishit tabela. Nuk është hera parë që tona mashtrojnë, i bëj thirrje qeverisë. Të gjithë organeve tjera, nuk kërkojmë të hapim kuti votimi, kërkojmë të hapim rrugën. Shqetësimi i tyre është përcjell zyrtarisht në parlament, edhe nga deputetja e Partisë Demokratike Andja Ulliri, e cila me anë të një shkresë drejtuar kryeparlamentares Lindita Nikolla, ka kërkuar informacion për situatën.